Atëherë tek pjesa e tretë, do të shohim pikërisht strategjitë e sistemeve të informacionit, që është një nga çështjet që kanë të bëjnë pikërisht me forcat konkurruese që ne i prezantuam tek modeli i Porterit. Atëherë çfarë duhet të bëjë një firmë për të përballur me të gjitha ato forcat konkurruese? Pra mund të lindë një pyetje, si mundet që firma të përdori sistemet e informacionit për të kundërshtuar disa nga ato forca? Pra si të parandaloni zvendësuesit dhe të pengoni konkurentët e rinë në treg. Pra, për këto gjëra ekzistojnë pikërisht katër strategji të përgjithshme. Secila prej këtyre strategjive mundësohet duke përdorur teknologjinë dhe sistemet e informacionit. Dhe disa nga këto strategji përmendim së pari leadershipi me kostot e ulët, diferencimi i produktit, përqendrimi fokusin në treg dhe forcimi i afërsisë së klientit dhe furnizuesit. I shikojmë. Atër, leadershipi me kosto falë. Me kosto të ullët. Atër, duhet përdor një pikëri sistemet e informacionit për të arritur kosto më të ullëta operative dhe të shmime më të ullëta. Dhe shembulli klasik që është përdorur është Walmart. Pra, qëfar bëri Walmart? Atër, duke mbajtur shmime të ullëta dhe raftet mirë furnizuara, duke përdor një sistem të shkëlqyer të rimbushjes e inventarit, ai u bë biznesi kryesor, pra më i mirë me pakisë në Shtetet e Bashkuara. Pikërisht ky sistemi që përdori Walmart dërgon porosi për mandra të reja direkt, pra në mënyrë të drejtpërdrejtë tek furnitorët. Pra kemi një afërsi me furnitorin, sapo konsumatorët të paguajnë për blerjet e tyre në ark. Terminalet e pikave të shitjes regjistrojnë gjithashtu barkodin e secilit artikull që kalon në sportelin e arkës dhe dërgojnë një transaksion blerje direkt në një kompjuter qendror, pra tek për sa i përket zyrës qendrore të Walmart. Kompjuteri mbledh porositë nga të gjitha dyqanet dhe i transmeton tek furnizuesi. Furnizuesit nga ana e tyre mund të aksesojnë pikërisht dhënat të shitjes dhe të inventarit duke përdorur webin. Për shkak se ky sistem pra plotson inventarin me shpejtësi të lartë, Walmart nuk ka nevojë që të shpenzojë shumë para për mirëmbajtjen e inventarëve të mëdhenj të mallrave në depotën e veta. Sistemi gjithashtu mundëson Walmart të përshtas blerjet e artikujve të dyqaneve për të përmbushur pikërisht kërkesat e klientëve, ai duke përdorur sisteme për të mbajtur të ulët kostot e operimit, paguar është në shembull në libër që paguaret 16.6% të ardhurave të shitjeve për kostot të operimit, ndërkohë që konkurrenti i tij Sears atë kanë shpenzuar rreth 24.9%. Pra Walmart ka ndjekur shembullin e një leadershipi por me kostot të ulët. Në këtë rast, pra në këtë shembull, për të kaluar tek diferencimi i produktit. Atëherë, duhet që të përdoren pikërisht sistemet e informacionit për të mundësuar produkte dhe shërbime të reja, ose për të ndryshuar produktet e shërbimet ekzistuese duke ndryshuar komoditetin e klientit. Për shembull Google vazhdimisht prezanton shërbime të reja dhe unike të kërkimit në faqen e saj të internetit. Blerjet në PayPal, atëherë një sistem elektronik pagese, pra në 2003-shin eBay Wallet të sër shumë klientëve gjithashtu hyrjen e pagesave, kryerjen e pagesave të shitësve. Apple krijoi gjithashtu iPodin plus më tej shërbimi unik i muzikës në internet. Gjithashtu Apple ka vazhduar të inovojë me iPhone, iPad, tablet, pra dhe iPod video player. Pra ajo çfarë do të themi, pra çdo risi që ofron një kompani, pra duhet që të ofrojë një shërbim të ri. Pra diçka të ri që ta diferencojë atë nga produkti i mëparshëm që kanë qenë në treg. Atëherë, prodhuesit dhe shitësit me pakesë janë duke përdorur sistemi informacioni për të krijuar pikërisht produktet, për të krijuar produktet dhe shërbimet të personalizuara, të modifikuara, pra dhe të modifikuara për të përshtatur në specifikimet e saka të klientëve individual. Dhe jepet shembulli i Nike, i cili shet atletet e personalizuara përmes një programi në faqen web të tij. Konsumatorët janë në gjendje pikërisht të zgjedhin llojin e këpucëve, ngjyrat, materialin, pjesë të ndryshme, logon, edhe logon deri në 8 karaktere.
Në këtë mënyrë Nike transmeton porositë përmes kompjuterave posaçërisht në Kinë dhe Kore. Atletët kushtojnë vetëm 10 dollar shtesë dhe duhen rreth 3 javë që të arrijnë tek klienti. Pra pikërisht kjo aftësi për të ofruar produkte dhe shërbime të personalizuara individualisht duke përdorur të njëjtat burime prodhimi. Pra si prodhimi masiv quhet personalizim në masë. Pra kjo ishte edhe një ide për të diferencuar produktin e kompanisë tuaj nga produktet e kompanive të tjera. Pra duke ofruar kështu avantazhin konkurues, pra duke e bërë këtë kompani të ketë një përparësi ndaj të tjerave. Përmendim një numër ndërmarrjesh që pra deri tani kemi përmendur pra ndërmarrje që kanë zhvilluar produkte dhe shërbime të bazuara në IT, në mënyrë që firmat e tjera ti kanë të vështira për të kopjuar, pra të jenë të vështira për të kopjuar nga firmat e tjera ose për një kohë të paktën për një kohë të gjatë. Pra ajo çfarë duhet të bëj një ndërmarrje kundrejt të tjerave. Ku në rast se do të përmendim një numër ndërmarrjesh, atëherë mund të përmendim këtu Amazon, One Click Shopping, për blerjet pra me një klik që licenson shitësit e tjerë në internet, online music, Apple, iPod, iTunes, e kështu me radhë, pra ka lloje shembuj të ndryshëm. Pra pikërisht produkte dhe shërbime të reja që mundësohen nga IT-ja, pra pikërisht këto ofrojnë, pra tham që ofrojnë një përparësi konkurruese. Për të kaluar tek çështja tjetër, pra më saktë tek strategjia tjetër, përqendrimi fokusi në treg. Pra, përdorin sistemet, pikërisht sistemet e informacionit për të mundësuar një fokus specifik të tregut. Pra, ti shërbej pikërisht të tregut të ngushtë të synuar më mirë se sa konkurrentët. Pra, sistemet e informacionit mbështesin këtë strategji, duke prodhuar dhe analizuar të dhënat për teknikat e shitjeve dhe të marketingut. Pra, këto të jenë të mirë akorduara. Pra, të bëni ndryshimet shumë të vogla, të sakta në mënyrë që të bëni atë në mënyrë sa më të suksesshme ose sa më efektive që t'jetë e mundur. Sistemet e informacionit mundësojnë kompanitë që të analizojnë nga afër modelet e blerjes së klientëve, shitjet dhe preferencat, në mënyrë që ato të bëjnë me efikasitet fushatat e reklamimit apo marketingun në tregje më të vogla të synuara. Pra një që të tillë mundësohet pikërisht duke përdorur sistemet e informacionit për të suportuar pra këto strategji. Tullset të sofistikuara të softuerit, pra, përdorin apo gjej modele në këto grupe të ndatës të dhënave dhe nxjerrin rregulla nga ato pikërisht për të udhëhequr vendimarrje. Analiza e të dhënave të tilla drejton marketingun një me një, pra lidhjet një me një dhe krijon mesazhet personale bazuar në preferenca të individualizuara. Sisteme bashkëkohore të menaxhimit të marrëdhënieve me klientët shfaqin pikërisht aftësi analitike për këtë lloj analize intensive të dhënave. Pra sepse nevojiten toolset specifike, pra software specifik për të analizuar pikërisht këto modele. Këto modele që ne kam pra në rast se do të fokusoheshim në treg për të parë synimin apo qëllimin pikërisht të ti, kundrejt të konkurentëve. Atëherë kalojmë tek strategjia e fundit, 4, pra forcimi i intimitetit të klientit dhe furnizuesit, më tej ka të bëjë me afërsinë, pra afërsinë e klientit dhe furnizuesit. Pra përdorni sistemet e informacionit për të forcuar lidhjet me furnizuesit dhe për të krijuar intimitet me klientët. Atëherë korporatë, sërish të jepet shembulli i kësaj korporate Chrysler, atëherë përdor sistemin informacioni për të lehtësuar aksesin e drejtë për drejtë nga furnitorët në oraret të prodhimit, madje lejon furnizuesit që të vendosin se si dhe kur të dërgojnë furnizimet në fabrikat e tyre. Pra kjo lejon furnizuesit në shumë kohë, pra midis fillimit dhe përfundimit të një procesi prodhimi, pikërisht të arrin të prodhojnë mallrat. Lidhjet e forta me klientët e furnitorët rritin kostot e ndërimit, pra koston e kalimit nga një produkt në një produkt tjetër konkurent, apo besnikërinë ndaj firmës suaj. Dhe tabela e më poshtme, atër përmbledh pikërisht 4 strategjitë bazë konkurruese që sapo ne kemi përshkruar, dhe shembujt konkret pra që ndjekin pikërisht këto
strategji, sepse më të ndonë që disa ndërmarjet të përqëndrohen vetëm në njërën prej këtyre strategjive, por më të shihni dhe kompani që më të ndjekin disa prej këtyre strategjive në të njëjtën kohë. Për shembull, Dell përpiqet që të theksoj koston e ulët si dhe aftësinë për të përshtatur kompjuterat e saj personale. Leadershipi me kostat e ulët, pra të përdorni sistemet e informacionit për të prodhuar produkte dhe shërbime me çmim të ulët, pra me çmim më të ulët se sa konkurentët, ndërsa rrisni cilësinë dhe nivelin e shërbimit, pra që ofronte Walmart. Diferencimi i produktit, pra të përdorin sistemet e informacion, pra kemi një përmbledhje për të kuptuar edhe më mirë, pra me një fjali të përmbledhur pikërisht për çdo strategji. Diferencimi i produktit, pra përdorin sistemet e informacioni për të diferencuar produktet dhe për të mundësuar produkte dhe shërbime të reja. Përqëndrimi në treg, pra të përdorin sistemet e informacionit për të mundësuar një strategji të përqendruar në një vend të vetëm të tregut, pra specializuar në një fushë. Forcimi i afërsisë të klientit dhe furnizuesit, pra të përdorni sistemet e informacionit për të krijuar lidhje të forta dhe besnike, pikërisht me klientët dhe me furnitorët. Atëherë, cili do të jetë ndikimi i internetit në avantazhin konkurues? Pra mund të ndodhë që të ndikojë pozitivisht dhe negativisht për kompanitë. Për shkak të internetit, atëherë forcat konkurruese tradicionale janë ende në punë, por rivaliteti konkurruese është bërë shumë më intensiv. Teknologjia e internetit bazohet në standarde universale, pra që çdo kompani mund të përdorë, duke bërë më të lehtë për rivalet të konkurrojnë, për shembull vetë në çmim, dhe për konkurrentët e rinj, pra që të mund të hyjnë në treg. Për shkak se informacioni është i disponueshëm për të gjithë, interneti ngre fuqinë e marrëveshjeve, pra të negociatave të klientëve, të cilët shpejt mund të gjejnë ofruesin, pikërisht me kosto më të ulët në web. Atër, tabela e cila përmbledh pikërisht disa prej ndikimeve potenciale të internetit në firma të biznesit e identifikuara pikërisht nga Porteri, pra ato 5 forcat konkurruese. Pra kemi thjesht pra ndikimi internetit në këto 5 forca dhe në strukturën e industrisë. Pra të produktet ose shërbimet zëvendësuese, pra mundëson që të shfaqen zëvendësuesit e rinj me qasje të reja, pikërisht për plotësimin e nevojave dhe funksioneve që ata kryejnë, fuqia e negociatave të klientët, pra disponueshmëri të informacionit, pikërisht mbi çmimin global dhe informacionin e produktit, duke zhvendosur fuqinë e negociatave të klientëve, fuqinë e negociatave të furnitorëve. Kemi prokurimi përmes internetit, ka tendencën të rrisë fuqinë e negociatave mbi furnizuesit. Furnitorët gjithashtu mund të përfitojnë me pengesat e reduktuara për hyrjen dhe nga eliminimi i shpërndarësve apo ndërmjetësve të tjerë që qëndrojnë pikërisht midis tyre dhe përdoruesve të tyre. Kemi kërcënimi konkurruesve të rinj, pra interneti zvogëlon pengesat për hyrje dhe siguron një teknologji për drejtimin e proceseve të biznesit që i bëjnë gjërat më të lehta pra për të realizuar. Pozicionimi dhe rivaliteti midis konkurrentëve ekzistues, pra zgjeron tregun gjeografik, shton numrin e konkurrentëve, zvogëlon ndryshimet midis konkurrentëve, por edhe mund të bëjë të vështirë mbajtjen e avantazheve operacionale, si mund të bëjë presion për të konkurruar në lidhje me çmimin, pra mund të kemi edhe impakt negativ. Atëherë interneti mund të ketë shkatëruar industri apo të ketë kërcënuar rënd disa të tjera, siç është për shembull industria e enciklopedisë, pra të printuara, industria e gjensisë udhëtimeve, pra këto janë paksuar pikërisht nga që disponohen dhe zëvendësues të tyre pikërisht në internet. Interneti ka patur një ndikim të rëndësishëm në industrinë e shitjeve me paketë, industri muzikore, softuerëve, telekomunikacion apo industrinë e kazetave. Sidoqoftë, interneti ka krijuar tregje krejtësisht të reja, ka formën gjithashtu ka formuar bazë për mira produkte, shërbime apo modele të reja të biznesit dhe ka ofruar mundësi të reja për krijimin e markave me baza shumë të mëdha dhe besnike të klientëve apo konsumatorëve. Amazon, eBay, iTunes, YouTube, Facebook, Google, pra janë shembuj të tillë ku pra interneti është duke shndërruar pikërisht industri të tëra, duke detyruar firma të ndryshojnë pikërisht mënyrën se si ato bëjnë biznes. Pra duke patur këtë shembuj në ditët e sotme. Për të kaluar më tej tek modeli
Atëherë modeli i zinxhirit të vlerës së biznesit. Atëherë ky lloj modeli pse do të jetë i dobishëm? Atëherë megjithëse modeli i Porterit, pra, që e përshkrua më lart, pra ishte shumë i dobishëm në identifikimin e pesë forcave konkurruese apo sugjerimin e strategjive të përgjithshme, pra nuk është shumë specifike se çfarë duhet të bëhet saktësisht, nuk ofron një metodologji që duhet të ndiqet pikërisht për të arritur avantazhin konkurrues. Pra nëse qëllimi juaj është që të arrini një përsosmëri operative, pra të arrini atë avantazhin konkurrues në lidhje me operacionet, pra nga duhet të filloni? Pikërisht këtu, më pikërisht koncepti i modelit të zinxhirit të vlerës së biznesit, ku ky model thekson pikërisht aktivitetet specifike në biznes, ku strategjitë konkurruese mund të zbatohen më së miri, si dhe ku sistemet e informacionit mund të kenë një ndikim strategjik. Ky model identifikon pika specifike ku një firmë mund të përdorë teknologjinë e informacionit në mënyrë më efektive për të përmirësuar pozicionin e saj konkurues. Ky model vlerëson firmën si një seri ose zinxhir aktivitetesh themelore që shtojnë vlerë produkteve apo shërbimeve të një firme. Pra, këto aktivitete mund të kategorizohen ose si aktivitete parësore ose si aktivitete mbështetëse. Për t'i parë më qartë këto aktivitete, pra shohim figurën 3.11, pra shohim figurën. Atëherë çfarë na paraqet? Atëherë kemi zinxhirin e vlerës së industrisë, pra e cila është e lidhur me zinxhirin e vlerës së furnizuesve të shpërndarësve apo klientëve, konsumatorëve. Pra një sër aktivitetesh, përfshin një sër aktivitetesh, pra primare dhe suportuese ose mbështetëse. Pra kjo figurë ofron shembuj të sistemeve si dhe pra e thamë aktivitetet parësore ashtu dhe ato mbështetëse të një firme, por dhe të partnerëve të saj të rëndësishëm që mund të shtojnë vlerë produkteve dhe shërbimeve të një firme. Dhe kemi këtu tek aktivitetet primare, ku përfshin logjistikën, hyrse, operacionet të ndryshme, shitje dhe marketingu, shërbime dhe logjistika dalse. Tek aktivitetet suportuese, pra kemi prokurimin, teknologjinë, burime njerëzore, administrimin dhe menaxhimin. Çfarë do të përfshijmë në secilën prej këtyre aktiviteteve? Pra që ne thamë, aktivitetet parësore, atëherë fillimisht lidhen në mënyrë drejt për drejt me prodhimin dhe shpërndarjen e produkteve dhe shërbimeve të firmës, të cilat krijojnë vlerë për klientin. Aktivitetet parësore pra mund të përfshijnë logjistikën, hyrse, ne e thamë, operacionet, logjistikën dalëse, shitjet, marketing dhe shërbim. Logjistika hyrse përfshin marrjen dhe ruajtjen e materialeve për shpërndarje në prodhim, ku operacionet shndërrojnë inputet pikërisht në produkte finale. Termi produkte finale, pra janë pikërisht produktet të cilat kanë përfunduar procesin e prodhimit, por që ende nuk janë shitur ose nuk janë shpërndar tek përdoruesi përfundimtar. Shitjet dhe marketingu përfshin promovimin dhe shitjen pikërisht të produkteve të firmës. Aktiviteti i shërbimit përfshin mirëmbajtjen apo riparimin e mallrave dhe shërbimeve të firmës. Për të kaluar tek aktivitetet suportuese, atëherë bëjnë të mundur ofrimin dhe shpërndarjen e aktiviteteve parësore. Këto përbëhen nga infrastruktura, atëherë infrastruktura e organizatës, e cila të përfshijë administrimin dhe menaxhimin, nga burimet njerëzore, pra që përfshin rekrutimin e punonjësve, marrjen në punë apo trajnimin, teknologjia, pra që përfshin përmirësimin e produkteve apo procesit të prodhimit, si dhe prokurimin, blerja e inputeve. Pra si të kryeni aktivitetet e shtimit, atëherë fillimisht, pra mund të pyesni në secilën fazë të zinxhirit të vlerës se si mund të përdorim sistemet e informacionit për të përmirësuar efikasitetin operacional apo për të përmirësuar këtë afërsinë e klientit dhe furnizuesit. Pra kjo do t'ju detyrojë ju që të ekzaminoni në mënyrë më kritike, më thelbësore, pra se si të kryeni pikërisht aktivitetet e shtimit në çdo fazë dhe se si proceset e biznesit të mund të përmirësohen. Pra gjithashtu mund të pyesni se si sistemet e informacionit përdoren për përmirësimin e marrëdhënieve me klientët apo furnizuesit që qëndrojnë jashtë zinxhirit të vlerës së firmës, por që i përkasin zinxhirit të vlerës së zgjeruar të firmës. Pra ku ato janë absolutisht kritike, pra kryesore për suksesin.
për suksesin tuaj. Pra këtu sistemet e menaxhimit të zinxhirit të furnizimit, pra që koordinojnë pikërisht rrjedhën e burimeve në firmën tuaj, si dhe sistemet e menaxhimit të marrëdhënieve me klientët që koordinojnë shitjet tuaja dhe mbështesin punonjësit me klientët, janë pikërisht dy nga aplikimet më të zakonshme të sistemet që vijnë pikërisht nga analiza e zinxhirit të vlerës së biznesit. Atëherë, pra përdorimi i modelit të zinxhirit të vlerës së biznesit gjithashtu do t'ju bëjë që të merrni parasysh krahasimin e procesëve të biznesit tuaj përkundrejt konkurrencës ose të tjerëve në industri të ndërlidhura. Pra të identifikoni cilat janë praktikat më të mira në këtë mënyrë, pra të identifikoni praktikat më të mira të industrisë. Pikërisht është benchmarking, pra një përfshin krahasimin e efikasitetit dhe efektivitetit të proceseve të biznesit tuaj kundrejt standardeve të reta dhe më pas matjen e performancës kundrejt këtyre standardeve që i kemi specifikuar më lartë. Pra praktikat më të mira të industrisë identifikohen nga kompanitë konsulente, organizatat kërkimore, agjencitë qeveritare, shoqatat dhe industrisë pra si zgjidhje më të suksesshme ose metodat e zgjidhjes së problemeve për arritjen konsistente dhe efektive të një objektivi biznesi. Dhe pasi të keni analizuar fazat e ndryshme në zinxhirin e vlerës së biznesit tuaj, ju mund të paraqitni pikërisht aplikimet kandidate të sistemeve të informacionit. Dhe pasi të keni realizuar pikërisht këtë listë të aplikacioneve kandidate, mund të vendosni se cilat do të zhvillohen së pari nga këto aplikacione. Duke bërë përmirësime në zinxhirin e vlerës së biznesit tuaj, që konkurrentët tuaj mund të humbasin, ju mund të arrini pikërisht avantazhin konkurues, duke arritur një përsosmëri operative, duke ulur kostos, duke përmirësuar sasinë e fitimit apo duke krijuar marrëdhënie të ngushtë me klientët dhe me furnitorët. Pra, nëse konkurrentët tuaj po bëjnë përmirësime të ngjashme me ju, atëherë të paktën ju nuk do të jeni në disavantazh konkurues. Pra në rastin më të keq të mundshëm. Atëherë, të pjesës e përmendëm në koncept si mund të realizohet zgjerimi i zinxhirit të furnizimit, zinxhirit të vlerës së biznesit. Duke përdorur këtu konceptin web the web value. Atëherë, figura 13, pra figura e mëparshme që ne pam, tregonte se zinxhiri i vlerës së një firme është i lidhur me zinxhirin e vlerës së furnitorëve, zinxhirin e vlerës së shpërndarësve dhe të klientëve. Të saj, pra në fund të fundit performanca e shumicës së firmave varet jo vetëm nga ajo që ndodh brenda firmës, por dhe nëse sa mirë koordinohet firma juaj me furnitor të drejtë për drejtë ose indirekt, me firma shpërndarje, me partner logjistik të tjerë, apo dhe me klientët. Pra si mund të përdorin sistemet e informacionit për të arritur përparësi strategjike në nivelin e industrisë. Pikërisht duke punuar me firmat të tjera, pjesëmarrësit e industrisë mund të përdorin teknologjinë e informacionit për të zhvilluar standarde në të gjithë industrinë për shkëmbimin e informacionit ose transaksioneve të biznesit në mënyrë elektronike, të cilat detyrojnë të gjithë pjesëmarrësit e tregut të pajtohen pikërisht me standarde të ngjashme. Përpjekjet të tilla rrisin efikasitetin duke bërë zvendësimin e produktit më pak të mundshëm mbase ngritjen e kostove të hyrjes duke i dekurajuar kështu hyrësit e rinj, konkurentët e rinj, pra që mund të hynë në treg. Gjithashtu, antarët e industrisë mund të ndërtojnë konsorciume, simpoziume dhe rrjete komunikimi të mbështetur në IT për të koordinuar aktivitetet në lidhje me agjencitë qeveritare, konkurencën e huaj dhe në lidhje me industritë konkuruese. Atër, për të kuptuar fjallën ose termin konsorcium, pra në kupton një shoqat e dy ose më shumë individe ose ndërmarjeve apo organizatave dhe qeverive. Pra çdo lloj kombinimi të këtyre subjekteve me qëllim pjesëmarrjen në një aktivitet të përbashkët ose bashkimin e burimeve të tyre për arritjen e një qëllimi të përbashkët. Pra vetë fjala konsorcium pra në kupton partneritet, shoqat ose shoqëri. Pra në rast se do të përkthej nga latinishtja. Kemi dhe termin tjetër, atër simpoziume, në kupton konferenca apo takime për të diskutuar në lidhje me një temë specifike, me një temë të veçantë. Atër,
duke parë sinqerinë e vlerës së industrisë, ju do të inkurajojeni pikërisht të mendoni se si të përdorni sistemet e informacionit për të lidhur më me efikasitet me furnizuesit tuaj, partnerë strategjik dhe me klientë. Atëherë, avantazhi strategjik rrjedh pikërisht nga aftësia juaj për të lidhur sinqerinë e vlerës suaj, pra duke e krahasuar këtë sinqir pikërisht me vlerën sinqirit e vlerës së partnerëve të tjerë në proces, për të bërë atë diferencë. Teknologjia e internetit ka bërë të mundur krijimin e zinxhirëve të vlerës së industrisë shumë të sinkronizuara, pikërisht të quajtura rrjeta vlerash, value webs, ku një rrjet vlerë konsiderohet një koleksion i firmave të paparura që përdorin pikërisht teknologjinë e informacionit për të koordinuar zinxhirët e tyre të vlerës, për të prodhuar kështu një produkt apo shërbim për një treg të përbashkët. Pra, shumë e orientuar nga klientët dhe operon në një mënyrë më pak lineare se sa vetë sinqiri tradicional i vlerave. Dhe kalojmë pra tek figura 3.12, pra që na tregon pikërisht se si duket një rjet vler, si mund tjetë paraqitur, pra është një sistem i rjetësuar që mund të sinkronizoj sinqirit e vlerës së partnerve të biznesit brënda një industrie për të përgjigjur me shpejtësi ndryshimeve në furnizim dhe ndryshimeve në kërkesë. Pra çfarë tregon kjo figurë? Pra ky rjet vlerë, pra sinkronizon proceset e biznesit, proceset e biznesit të klientëve, pra të konsumatorëve, të furnitorëve, e kemi në krahun tjetër, si dhe të partnerëve. Tregtar midis kompanive të ndryshme në një industri ose në industri të lidhura. Industri të lidhura, pra kemi lidhje me furnizues në mënyrë direkte dhe me furnizues indirekt. Dhe dy sistemet që ne përmendëm, pikërisht dy sistemet helpësor, sistemi menaxhimit të zinxhirit të furnizimit, pra të gjitha këto aktiviteteve, dhe sistemet e menaxhimit të marrëdhënieve me klientët, pra që luajnë rolin kryesor. Extraneti për të dhënë akses edhe partnerëve të jashtëm të biznesit, pikërisht në industrinë tuaj. Atëherë, këto rjeta vlerash janë pikërisht fleksibël, janë adaptuese ndaj ndryshimeve, pikërisht në furnizim dhe në kërkesë. Atëherë, marrëdhëniet mund të bashkohen ose mos bashkohen në përgjigje të ndryshimit të kushteve të tregut, marrëdhëniet nuk të pra bashkëveprimin midis tyre. Pra këto mund të bashkohen me njëra tjetrën ose jo. Në rast se ndodh një ndryshim në treg, firmat do të përshpejtojnë kohën për shitje, si dhe për klientët duke optimizuar marrëdhëniet e rjetit të vlerës së tyre, duke marrë, pra për të marrë kështu vendime të shpejta, se kush mund të ofrojë produktet dhe shërbimet e kërkuara me çmimin dhe vendodhjen e duhur. Atëherë, për të kaluar tek termat të tjerë, der sinergjia, kompetencat selbësore dhe strategjitë e bazuara në rjet. Atëherë, një korporatë e madhe zakonisht përmendohet si një koleksion biznesesh. Firma është e organizuar financiarisht si një koleksion i njësive strategjike të biznesit dhe të ardhurat në firmë lidhen drejt për drejt me punën e të gjitha njësive strategjike të biznesit. Sistemet e informacionit mund të përmirësojnë performancën e përgjithshme të këtyre njësive të biznesit duke promovuar pikërisht sinergjin si dhe kompetencat thelbësore. Për çfarë është sinergjia? Pikërisht ideja e sinergjisë është në momentin kur outputi, pra prodhimi i disa njësive mund të përdoret si një input, pra si hyrje për njësi të tjera. Ose ideja e sinergjisë rasti tjetër kur dy organizata bashkojnë tregjet dhe ekspertizën, pra së bashku. Këto marrëdhënie ulin kostot dhe krijojnë fitimet. Një përdorim i teknologjisë të informacionit në këto situata sinergjike është që të lidhin së bashku veprimet e njësive të ndryshme të biznesit në mënyrë që ata të mund të veprojnë si një etër. Pra sistemet e informacionit do të ndihmojnë kompanitë bashkuara që të mund të konsolidojnë operacionet, të ulin kostot e shitjes në pagesë dhe të rrisin tregtinë ndërsjellë të produkteve financiare. Dhe shkrirjet e fundit të firmave bankare dhe si dhe financiare që do mund të kenë ndodhur, pra ndodhin pikërisht për të arritur këtë sinergji. Për të arritur këtë qëllim. Tani kompetencat thelbësore. Një mënyrë tjetër për të përdorur sistemet e informacionit për avantazh konkurues është pikërisht të mendoni për mënyrat me të cilat sistemet
mund të rrisin, mund të përmirësojnë kompetencat thelbësore. Pra, performanca e të gjitha njësive të biznesit do të rritet përsa kohë që këto njësi zhvillojnë ose krijojnë pra një thelb, një bazë qendrore për këto kompetenca. Pra një kompetencë thelbësore është një veprimtari për të cilën një firmë është një udhëheqës e klasit botëror. Në përgjithësi, pra një kompetencë thelbësore mbështetet në njohuri që fitohen gjatë shumë viteve përvojë praktike në një fushë me një teknologji, pra nëpërmjet një teknologjie. Kjo njohuri praktike plotësohet në mënyrë tipike me një përpjekje volumtuese afatgjatë dhe punonjës të përkushtuar. Çdo sistem informacioni që inkurajon shkëmbimin e njohurive në njësitë e biznesit rrit kështu kompetencën. Sistemet të tilla mund të inkurajojnë ose të forcojnë kompetencat ekzistuese, si dhe të ndihmojnë punonjësit të ndërgjegjësohen për njohuri të reja të jashtë. Sistemet të tilla mund të ndihmojnë gjithashtu që një biznes të shfrytëzojë kompetencat ekzistuese rreth në tregjet e lidhura. Strategjitë bazuara në rjet, pra disponueshmëria e internetit apo teknologjisë së rjeteve, kanë frymëzuar strategji që përfitojnë nga aftësitë e firmave për të krijuar rjetet ose për të bashkëpunuar pikërisht nëpërmjet tyre me njëri tjetrin. Strategjitë e bazuara në rjet përfshin përdorimin e ekonomisë së rjetit, një model virtual të kompanisë dhe ekosistemeve të biznesit. Atë e përmendim shkurtimisht. Pra ekonomia e rjetit. Atëherë modelet e biznesit bazuar në një rjet mund të ndihmojnë firmat në mënyrë strategjike duke përfituar nga ekonomia e rjetit. Në ekonominë tradicionale, ekonomia e fabrikave, pulësia, përvojat e prodhimit, pra këto reduktojnë fitimet. Këndvështrimi i ekonomisë së rjetit, teknologjia e informacionit mund të jetë e dobishme në mënyrë strategjike. Paqet e internetit mund të përdoren nga firmat për të ndërtuar komunitete, pra bashkësi të klientëve, dhe i të mendje, për atë cilët dëshirojnë që të ndajnë përvojat e tyre, duke ndërtuar kështu besnikërinë dhe kënaqësinë e klientit, si dhe një lidhje unike, pra mund të krijojnë një lidhje unike pikërisht me këta klient. eBay, pra faqe që është një faqe gjigant në internet pikërisht të shitjeve, dhe eVillage, një komunitet në internet, pra janë shembuj të tillë. Pra të dy bizneset bazohen në rjetet e miliona përdoruesve. Dhe të dy kompanit kanë përdorë pikërisht mjetet e komunikimit, internet dhe rjet për të ndërtuar këto komunitet. Sa më shumë njerëz që pra që ofrojnë produktet në eBay, aq më e vlefshme do të jetë kjo faqe për të gjithë, sepse më shumë produkte do të kemi pra të renditur në këtë faqe, si dhe konkurenca do të jetë më e madhe pikërisht midis furnitorëve, duke ulur kështu çmimet. Ekonomia e rjetit gjithashtu ofron përfitime strategjike për shitësit e programeve, pra të softuerve komercial, vlera e produkteve, programeve të tyre dhe produkteve plotësuese të programeve kompjuterike rritet, pra pasi shumë njerëz mundet që t'i përdorin ato. Modeli virtual, pra një strategji tjetër bazuar në rjet, përdor modelin e një kompanie virtuale për të krijuar një biznes konkurues. Një kompani virtuale, pra ose ndryshe organizatë virtuale, përdor rjetë për të lidhur njerëz, asete apo ide, duke i mundësuar asaj aleancë që të bashkohet, pra me kompani të tjera, të krijojnë dhe të shpërndajnë produkte dhe shërbime, për pa u kufizuar nga kufit tradicional organizativ apo nga vendodhjet fizike. Pra, një kompani mund të përdor aftësitë e një kompanie tjetër pa u lidhur fizikisht me këtë kompani. Ky model kompanisë virtuale është i dobishëm kur kompania mund të përfitojë më lirë produkte, shërbime ose aftësi nga një shitës i jashtëm, ose kur duhet që të lëviz shpejt për të shfrytëzuar mundësitë e reja të tregut, por i mungon koha dhe burimet për t'u përgjigjur më vete. Për të kaluar tek ekosistemet e biznesit, atë interneti, shfaqja e firmave digjitale bëjnë thirrje për një modifikim të modelit të forcave konkurruese në industri. Modeli tradicional i porterit pra supozon një mjedis relativisht statik të industrisë. Kufit janë shumë të qarta, relativisht të qarta të industrisë, si dhe një grup relativisht të qëndrueshëm të furnitorëve, sponsorëve, klientëve, me përqendrim tek aktorët e industrisë në një mjedis tregu. Por në vend që të marrin pjesë në një industri të vetme, disa nga firmat e sotme janë shumë herë më të vetëdijshme që të marrin pjesë në koleksionet e industrive që ofrojnë produkte dhe shërbime të lidhura. Do t'i shohim te figura 3.13, atëherë që ofron një model strategjik ekosistemi,
pra ekosistemi bisa se të është një term tjetër, pra këto rjetë e relativisht të shoqëruara, për të ndërvarur, pra ekosistemi mendohet i ndërvarur nga furnizuesit, pra sërisht. Atër kemi furnizuesit, kemi furnizuesit, kemi nga shpërndarësit, nga firmat të jashtme, konkurentët e rinj, firmat të jashtme të shërbimeve të transportit, prodhuesit e teknologjisë. Pra kemi ekosistem të industrisë, se shikoni në bërtam, në thel, pra në bazë të këtij modeli, qëndrojnë një sër industrisë që bashkë veprojnë pikërisht me njëra tjetrën. Pra epoka e firmës digjitale kërkon një pamje më dinamike pra të këtyre kufive midis për shumë këtyre 4 industrive, midis firmave, klientëve, fornitorve, me konkurrencë që ndodh midis grupeve të industrisë në një ekosistem biznesi. Pra në modelin e ekosistemit, industritë e shumta punojnë së bashku për t'i dhënë vlerë klientit. Pra i kemi këtu klientët dhe konsumatorët. IT ja luan një rol të rëndësishëm në mundësimin e një rjetit e dëndërve ndërveprimesh midis firmave pjesëmarrëse. Pra koncepti i një ekosistemi të biznesit bazohet në idenë e rjetit të vlerës të përshkruar më parë dhe ndryshimi kryesor është se bashkëpunimi zhvillohet në shumë industri, pra si sa në firma. Për shembull, Microsofti dhe Walmarti pra ofronin platforma të përbëra nga sistemi informacioni, teknologji apo shërbime, të cilat njëra firma të tjera, pra në industri të ndryshme, i përdorin për të përmirësuar aftësitë e tyre. Ekosistemet e biznesit mund të karakterizohen si një ose disa firma themelore që mbizatërojnë ekosistemin dhe krijojnë platformat e përdorura nga firmat e tjera. Pra kemi të bëjmë në një ekosistem biznesi me firma të cilat konsiderohen në ekosistem firma kryesore, ndërsa firmat e tjera, pra që përfitojnë prej produktit ose shërbimit ofruar nga firma kryesore, i kemi cilësuar atër firmat kryesore Keystone dhe firmat e tjera pra nish. Firmat kryesore në ekosistemin e Microsoftit pra përfshin Microsoft dhe prodhues të teknologjisë Intel dhe IBM, ndërsa firmat nish përfshin mira firma të aplikimit të softuerit, të zhvillues të programeve kompjuterike, firma shërbimesh, të rjetëzimit, firma konsulente, pra gjitha këto mbështesin si dhe mbështeten nga produktet të Microsoft. Pra tek ekosistemi, pra kemi firmën kryesore dhe firmat e tjera. Pra normalisht duhet të bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Pra teknologjia e informacionit pam që luan një rol shumë të rëndësishëm, të fuqishëm në krijimin e ekosistemeve të biznesit. Pra natyrisht shumë firma përdorin sistemi informacioni për të zhvilluar në firmat themelore, duke ndërtuar platforma të bazuara në IT që firmat e tjera mund të përdorin. Firmat individuale duhet të marrin në konsiderat se si sistemet e tyre të informacionit do t'i lejojnë ata që të bëhen aktor fitimprurës në ekosistemet më të mëdha të krijuara nga firmat themelore. Për shembull, në marrjen e vendimeve se cilat produkte të ndërtojnë ose cilat shërbime do ofrojnë, një firmë duhet të marrë parasysh ekosistemet ekzistuese të biznesit që lidhen me këto produkte dhe si mund ta përdor IT-n që të mundësoj pjesëmarrjen në këto ekosisteme të mëdha. Për shembull, pra aktual dhe i fuqishëm ekosistemi që po zgjerohet me shpejtësi është platforma e internetit celular, atëherë në këtë ekosistem do ekzistojnë industritë të tilla si prodhuesit e pajisjeve, për shembull Apple, iPhone, BlackBerry, Motorola e kështu me radhë, firmat, së dyti firmat e telekomunikacionit, wireless, së treti ofruesit e programeve të pavarura dhe së katërti ofruesit e shërbimeve të internetit. Pra këta element bashkojnë në një industri të re. Kjo industri, pra ndonjëherë mund të jetë bashkëpunuese, ndonjëherë konkurruese. Pra kësaj të gjithë sa i referojmë si ekosistem, pra të platformës digitale mobile. Atëherë për të kaluar të çështja përdorimi i sistemeve pra për avantazh konkurues, kemi të çështje të menaxhimit, atëherë kjo është çështje e katërt. Mbajtja e avantazhit konkurues pra është në fakt qëndron një problem për firmat, sepse vërtet një firmë mund të arrijë të ketë avantazhin konkurent ndaj firmave dhe ndërmarrjeve të tjera,
një moment specifik, por mund të ndodhë që mund të mos e mbaj gjatë këtë avantazh konkurent. Atëherë, avantazhet konkurruese që sisteme strategjike japin nuk zgjasin domosdoshmërisht mjaftueshëm për të siguruar përfitimin afatgjatë, shkak se konkurrentët mund të akmeren, mund të kopjojnë sisteme strategjike, avantazhi konkurrues nuk është gjithmonë i qëndrueshëm. Pra, kompanitë të tjera mund të kopjojnë sistemin tuaj strategjik. Tregjet, pritjet e klientit, ndryshimi i teknologjisë. Pra, të gjitha pra këto pësojnë ndryshime të shpejta të paparashikueshme nga globalizimi. Interneti mund të bëjë që avantazhi konkurues të zhduket shumë shpejt, sepse pothuaj të gjitha kompanitë mund ta përdorin këtë teknologji. Amazon ishte një udhëheqës si tregtisë elektronike, por që tani përballet me konkurrencën nga eBay, Yahoo apo Google. Vetëm sistemet e informacionit nuk mund të ofrojnë një avantazh të qëndrueshëm. Pra të vetëm nuk mund të ofrojnë një avantazh të qëndrueshëm të biznesit. Sistemet që fillimisht synonin të ishin strategjike, bëhen shpesh mjete përmbjetes të kërkuara nga çdo firmë për të qëndruar në biznes, ose ato mund të pengojnë organizatat që të bëjnë ndryshime strategjike thelbësore për suksesin e ardhshëm. Sistemet strategjike të informacionit shpesh ndryshojnë organizatën, si dhe produktet, shërbimet apo procedurat e saj operative, duke çuar organizatën në modele të reja të sjelljes. Pra përdorimi me sukses i sistemeve të informacionit për të arritur avantazhin konkurues është sfidues dhe kërkon një koordinim të saktë të teknologjisë, të organizatave dhe të menaxhimit. Dhe kemi dhe përshtatjen e IT-s me objektivat e biznesit. Pra së fundi, atër hulumtimet në IT dhe performanca e biznesit kanë zbuluar se sa më shumë, pra sa më me sukses firma mund të parafroj teknologjinë e informacionit me qëllimet e saj të biznesit, aq më fitimprurse kjo firmë do të jetë. Dhe së dyti, vetëm 1/4 e firmave arrin harmonizimin apo përshtatjen IT-s me biznesin. Firma dhe menaxherët e suksesshëm e kuptojnë se çfarë mund të bëjë IT-ja dhe si ajo funksionon, duke marrë një rol aktiv në formësimin e përdorimit të tij dhe duke matur kështu ndikimin e tij në të ardhurat dhe në fitime.